Eta po shaharin tigër, et tuk zëf zemra, shika bots, zhenitin ku e kanë bo, ordi rezidens, këtu mi dispejes, të lojja kristal bots, ta pruni zëti tigri të shonit, me bje banisen lirë, mirë, me kvadrat sot dush bots, te ordi rezidens bots, he, ta pruni zëti bots, prej dëshonit, prej katune o të vokshit më ardhë, mi dispejes, ani na thëshin të ne herën dëshan, shko mërën pej, ma pruni zoti më ardhë në pej, bac, e ta po shahori tigër, shiko bac, ardi rezidens, e me të knosh mushkninja bac, art poster këtu, prej grykes rëgoves, me ujtë mirë bac, ujt pejes ma, ti maj pej zemër rrugove, ne përflak gjithmon kalove, në, e mar tigre dhe shanit, krejt kanë kesh me ty në përba u shtela, krejt kanë bu hajgare me ba u shtela, shire bac, punja aty një ba u shtel, punja këtu një ba u shtel, ta pruni zoti, me ble banesen, mi dispejes shos jem, o ma sholat ko se poj bi vetit nësynsh, eta një shabje, hajde bos ta po shahorin, shik ma bos banesen, eta një shat miren. Armen, a ti e patroni, ti e prënori, ndërtusi këty në banesa këtu a? Ordi rezidencë dhe më thonë është e juvja. E juna. I e ta posha, ori, që ma qove dhe herë për ordin, qove. I ta unë shë zemër, o ma shalla ju kohë, bac juve, o ma shalla, o e një maj një unë e jo bac ju, ka ju dy vlazit, po ju e kini morë Belgjikën atje, e keni morë krejt lirëshin e Belgjikës, ta është bacja pas kinis, e pas ki morë edhe krejt pehin,
Po të lëmë të nësi u kena, o të lëmë duka zhinje si u ko, që marë qabe edhe. I arme, bre tu kujtu ku të kom po, tu të kom po, se une pak jëmë kështu, a po të si trullau ka njëherë prej bau shtela. Ka, se që shështë dhe e ja bos, para tri jove najtë në Belgjik, bashk e ma fale kjerën mini kupirin atjetë e ordi auto house, ta shvite ordi rezidencë, tu të rruga Kristal, lojja Kristal në pej, edhe krejt të banisat juve tjene edhe edhe shtë dytë moja, shtë edhe shtë të si në kamarojnë që majtë. Edhe të dyja lena që në të ndërtu, po. Ha, ta poshë, do më thonë unë im ka e blim banisën të ju, ha? Ti ke blim banisën të ma. O, shishëra, por, o, dhe shtë ashtu të utë, si që të pare, shka kom hek, o arment, kom hiton jetën ti e din që shponejën e në përbau shtelat, të utë, mos po më shëllën në i mashtru, sa në i tishka se në diaspora, jena djek, zdi sa her, jena shku këna bje banjes, e në ka, ka dole asë prënjore, asë prënjore aty, shëshirë zotit e vëcë, se ju tek si kini bo biznes ati, mundet një u besu njërë edhe këtu njërë, se në bollit e burë, qitë mi letrat e banjesës, qitë mi qiko, hati shëtu, meri shëtu letrat, atë da posha, u shlirova sa shëshirë, si jini ju diasporës, e jini kanë dërtoni ju diasporës o vëcë, e ja u besoj në porën, se shkan kena hek me mundi të e bo. I ta posha, bjeri njëta që po që që janë ti në shkrujna. Ha ta posha, hojën. Iu shkru që janë marmendu. E ke që të veri ku morë. Ha ta posha. Jo, mund po të në kalëzu që është në Gjermania, ti se t'jetin si si dhe dishka lojnë i për mirë, ato krejt diaspora e mërmesh. Mund po të në kalëzu një shokë, mund po është tjetë, mund po të kalëzu Tiger ta që s'ku e me këta një banjes të ordi rezidenca në pejtë. E unë e do pore, do në zërë, se në do kështu, ati shka i kom bohë e alë këtën, që të të rrujtë si sëjtë e bollit, ondre jame, u konë me e bu një banjes, bëtë shmi të spes, e në thata i kanë në dërshtimet e mira, e kanë thatë kvadratin e lirë, tha është në vend mirë, tha me parkinga, me park placa, me shpil placa, me kinder placa, me krejtë në thani kanë, edhe vendosa me orët e ju, po ashtje se dita si një njëtë përgjitës, nuk e dita valohen, knesi shumë si unë edhe herë armet të ju, ha? Mirë se gjitha, sa kvadrat i patë banjesa jame, 110, ha? 110, po. Po si, të dy banjesa plena prej 102 kvadrat? 106 metrë kvadrat shkojnë. Okej. Kushtë dënë banesmat vogën, është pjesa tjetër që është ndërtu, objekti tjetër. Objekti tjetër, edhe atje ko pej 72 metra. Kvadrat mi. Kvadrat. Edhe hyrë dhe 106 metrë. Të pare të kujnë e qështë të mëna. Beshë të vazhë të shumë të rishë. Rëpo lirë të kështë. Ma loj lirë të kështë kvadratin. Kush ma lirë, se të lojë unë duka shqe nuk e kështë aronja. Apo mi shetë që të njetë, ashtë të ti në shkrujnë. Edhe po ta jepi besën e Zotit, Armen Shoki, nuk ome leon njërit në për Gjermani, nuk ome leon njërit në për Dëshan, nuk ome leon njërit të stugit, të drejtë, të shka e kopë ljugi baronit të kusht, e shka e kopë mëjna rejti drejnit mëjna, e shka e kopë kadeshonja mëjna e njërit, si s'ko mi thonë në orë me e pipa njësën të ju, se këtu bocish zhenet, zhenetish, zhenetin pej e kështë e bojo i aronit. Ku me që t'ja me që? Po, që? Që të sejtë? A, ka përshë nërë! E, dhe në nëzë ta, që të sejtë? Ha! We'll be right back.
me t'u knosh ymri, me t'u knosh mushknia, me t'u knosh shpirtin, e me janë i vend lindjes lezetin. Albanier, ku dëshini, ju boj thire krejt dëshonit, krejt ljugit baronit, krejt dugazhinit, krejt ku dëshini. Hajdi boc, edhe bleje banesen te ordi rezidens. Mid dispejes te lojja kristal edhe nëja lezetin pushimit. Nëja lezetin vendlindjes. O s'ki nevoj mi anëj ka përdhejcat kërkujnë aty të të sil. Anëj kunota e kënëjnë aty të ardhë mësafirë dhe këtu. S'ki nevoj brebos me shku të mishët me flejt. Po hajtin banis tone të ordi rezidens mi dispejes. Mos më thuni që se dita që shduhet më gnosh. Që tu i kini krejt numrat e telefonit ku mundi me thirë me ardhë me po banisën e juve. Mirë. Lirë, lezeto boc, ahta po shahorin, ordi rezidens boc, bra, ta një fshat mirën.